Qa... Ata sfortuhet se do ta bëjnë se nuk kanë më, nuk kanë ç'a bën. Luan, kryesisht për çfarë arrestohen? Kryesisht për çfarë arrestohen shqiptarët? Si në Angli. Për shpia për mill më shumë, për shpia bari, për këto gjëra. Pra për kokainë edhe për transport lëndëve narkotike apo për gjithë për grupe kriminale. S'ka, nuk bëj grupe kriminale, nuk ka, më tjetë njësuj 500.000, nuk ka kriminale. Shqiptari do të pasurohet, vëlla, me pak fjalë, nuk ka shqiptari mend më të bëj krime. E kuptoj, pra, për kryesisht për kanabis, për shtëpitë e barit, po, edhe për kokainën. Po, janë transportues apo janë në nivele... Rregull e lehtë. Për të kuptuar pak, shqiptarët janë transportues apo janë në nivele investitori atje? Nuk unë kam ju në çdo lëvizje do të thotë që i ndjojmë nëpër televizion ose as e kam idenë fare. Mirë, pra mirë. Por në këtë që ndjojmë nëpër televizion janë më shumë kapo grupesh shqiptarët. Nuk janë kapo grupesh. Po, nuk janë më transportues paezeti, si i themi ne, janë njerëz me taban. Janë njerëz që kanë shumë vite që kanë si unë që punoj në firmë ndërtimi, si një tjetër që punon në sartori, si një tjetër që punon, edhe ai ka nga zgjedhur atë rrugë. Edhe thotë deku shkoj. Po më ka më ska asgjë. Por flitet një popullsi e vogël, nuk flasim se shqiptari është model në gjithë regionet e Italisë për punëtor, për njerëj me vizion të lartë, me inxhinierë, me